Vendimi i fundit i Ministrisë së Transporteve dhe Ministrisë së Brendshme për furgonët është një vendim arbitrar që është ndërmarrë ndaj shoferëve të licencuar. Kjo është deklarata e bërë nga deputetja e Partisë Demokratike në qarkun e Shkodrës Voltana Ademi, e cila në intervistë për Star Plus ka deklaruar se kjo është një situatë patolerueshme dhe e qeveria shqiptare po luan me bukën e gojës së këtyre familjeve. Me të vërtetë në këtë rast, me një vendim arbitrar preket jo vetëm biznesi, por preket buka e gojës. E unë kam thënë në parlament, këto familje jetojnë me atë çfarë punojnë në mënyrë të ndërhershme. Vendime të tilla një familje cenojnë drejt për së drejti, jo vetëm ushtrimin e lirë të profesionit dhe biznesit, por pa diskutim kanë vinjëri, ka probleme në transportin e lirë të njerëzve. Ka një mingarkesë dhe një kërkesë të vazhdueshme pasi shërbimi i autobusëve sot nuk plotson të gjitha nevojat ose në një mënyrë kërkesat e njerëzve janë të diferencuara. Në këtë aspekt, edhe tregu duhet i përgjigjet kësaj kërkese të diferencuar. Duke u ndalur në argumentimin e këtij vendimi, ku siç u tha nga Ministria e Linjës, është për t'u përafruar vendeve të Bashkimit Evropian, Ademi u shpreh se ne nuk mund të shkojmë për një herë në Bashkimin Evropian dhe jo në këtë formë. Ne nuk mund të hyjmë për një ditë në Europë. Ndryshe, edhe Europa në vitin 1992 do të na thoshte ne, ju Shqipëri, ju shqiptar duhet bëni këtë për një ditë. Ne nuk mund të mrrim për një ditë në Europë. Ne vazhdojmë të jemi një vend që kemi nevojë për punësim, kemi nevojë për investime vendese dhe të huaja, kemi nevojë për punë, kemi nevojë që të vendosim ato standardet, nuk kemi vendosur. Jemi në një proces të vazhdueshëm i cili në mënyrën sikur se po veprohet me vendime arbitrare nuk mund të rregullohet. Prej 12 ditësh drejtuesit e furgonëve 8+1 në Shkodër janë pezull në pritje të një zgjidhje, duke paralizuar totalisht biznesin e tyre të liqshëm.